Gjukata ka lënë në burg 54 vjeçarin i cili u bë shënjestër e atentatit në fshatin Rril të Lezhës, ku mbeti i plagosur si pasojë breshërisë së plumbave. Mësohet se agron pukës i është komunikuar masa e sigurisë në spitalin e traumës në Tiranë, ku mbriti menjëherë pas ngjarjes. Togat e zeza vendosën ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg pa afat. Ai deklaroi se hapi zjarr për t'u vetë mbrojtur pasi tre persona i zun prit pranë shkollës së fshatit Rril. Autorët tashmë të identifikuar qelluan me breshëri ndaj agron pukës, teksa i ndodhej në makinë pasi sapo kishte lënë në shkollë fëmijët. 54 vjeçari mbeti i plagosur nga të shtënat ndërsa ngjarja mund të kishte pasur pasoja shumë më të rënda, pasi në oborrin e shkollës ndodheshin nxënësit dhe mësuesit. I gjendur në prit, edhe agron buka ju përgjigj breshërisë së plumbave duke i qelluar me armë zjarri. Pas hetimeve paraprake, policia arriti të identifikonte autorët Amarildo Kola, Vincenz Tuku dhe Kevin Doka.